Faleminderit kryesues për fjalën. Do të shfrytëzoj këtë rast sepse nuk është temë që e di që shumë anëtarë të LDK-s kanë marrë pjesë në luftë dhe kanë qenë pjesëtarë të UÇK-s. E kisha fjalën më shumë për një pjesë të udhëheqjes që ka qëndruar jashtë luftës. Nderuara deputetet, nderuar deputet, pra para pak kohë kemi marrë në kuti tona projekt ligjin për ndryshimin e ligjit mbi buxhetin për vitin 2015. Kur u prezentua buxheti i vitit 2015, të gjithë thanë dhe qeveria këte nuk e konsistoi kur, se ky është buxheti jashtë faqit. Kjo ndodhe si duket për shkak që lidhja demokratike e Kosovës nuk pati plan për qeverisje, ndoshta për faktin se ndroi brenda natës krahun dhe kaloi bashkë me PDK-n, rrjedhimisht me planet e Hashim Thaçit. Menduam dhe shpresuam se sipaku në rishikim qeveria e re, e cila kishte premtuar më pak tatime, më shumë vende pune, më shumë zhvillim ekonomik, mbështetje sociale që të siguronte mbijetesë, do të përpiqej sado pak të sillte elemente të reja që mundsojnë për të treguar që deri këtu ishte Hashim Thaçi, prej këtu Isa Mustafa, akademik i ekonomisë. Ndarja e buxhetit është thelbi i politikave që zhvillon një qeveri. Buxheti i rishikuar për vitin 2015 tregon që nuk ka dhe nuk do të ketë asnjë ndryshim politik dhe ekonomik. Shikojeni rishikimin e buxhetit dhe tregoni çfarë ka treng këtë buxhet. Çfarë ndryshimi bëri lidhja demokratike e Kosovës në buxhet? Çfarë solli Isa Mustafa, profesori i ekonomisë, kryeministër në këtë buxhet? Çfarë plani i ri u bë për mirëqenien qytetare? Çfarë programi buxhetor për rritjen e vendeve të reja të punës? Çfarë bëri për zhvillimin ekonomik? Ja, pra ku e keni para vetes? Nuk bëri asgjë. Ky buxhet është buxhet i Hashim Thaçit. Ky buxhet është buxhet i fukarallëkët. Ky buxhet që është i fukarallëkët e tha edhe vetë ministri i ekonomisë. Ky buxhet është buxhet i dështimit. Është buxhet i shantazhit, ka për qëllim që pak të pasur t'i bëj edhe më të pasur dhe shumë të varfër t'i bëj edhe më të varfër. Ajo që bëri qeveria e re është rritja e tatimit për të varfrit, jo për korporatat, jo për të pasurit. Mua më vjen keq për zhgënjimin e anëtarëve të LDK-s, sepse konsideroj që shumica e tyre votuan Isa Mustafën, sepse nuk e deshten Hashim Thaçin në pushtet, por ndodhi e kundërta. Isa Mustafa e mori pushtetin, e mori postin, Hashim Thaçi e mori pushtetin. Pra ka që thjeshtë është kjo punë. Dëshmia me mirë për këtë është rishikimi i buxhetit i cili vjen si projekt buxheti PDK-s dhe konfirmohet me votat të LDK-s. Sinqerisht, nuk e di pse ne munduar atë shumë për të hynë qeveri dhe për ta bërë gjatë qeverisjes politikën e Hashim Thaçit. Ju keni pas mundësinë që këtë politikë ta bëni edhe duke qenë në opozitë, keni pas mundësinë që këtë buxhet ta votoni edhe duke qenë në opozitë. Tani ju mund të thoni pse po politizoj rreth buxhetit. Nëse ka ndonjë instrument më të mirë për të treguar se çfarë politika është bën një qeveri, është pikërisht ndarja e buxhetit, i cili është treguesi më i mirë. Ju po zhvilloni luftë numrash, dhe çfarë do qasi konstruktive, çfarë pati shumë herë opozita, është e kotë, sepse betejën e numrave e fitojnë gjithmonë jo, ndërsa ne e fitojnë betejën morale. Unë kam për obligim moral të them jo qeverisë, jo deputetëve, por qytetarëve me një gjuhë të thjeshtë dhe të kuptueshme se ku po çon kjo qeveri me këtë ndarje buxheti vendin. Prezantimi i buxhetit të PDK-s, të rishikuar dhe votuar nga LDK, nuk sjell asnjë ndryshim. Nuk ka ndryshim sepse ndarja e buxhetit është ashtu siç e ka bërë PDK-ja, pra po vazhdon politika e PDK-s. Natyrisht që sikur kjo politike e PDK-s të ishte e suksesshme, unë nuk do të kisha asgjë kundër. Por nëse një eksperiment nuk ka qenë i suksesshëm për 4 vite me radhë, pse duhet jetë i suksesshëm për 4 vite tjera në qoftë se kushtet kanë mbetë po të njëjtat? Qeveria jo që nuk e ka rritë buxhetin për 6 muaj të parë, por e ka zvogëluar për 71 milion. Pra një fakt i mjaftueshëm për të tregu se kjo qeveri nuk po na çon për pjet, po po na çon te poshtë. Rritja e huas prej 168.8 milion në 238.6 milion tregon që jemi në krizë të thellë dhe që qeveria është duke paguar në punësit e administratës, mësimdhënësit, pensionistët me para të marra hua. Njëherë i futi në bërgj 100.000 qytetarë për të migruar jashtë vendit, tani po e futi në bërgj edhe shtetin.
Në muajt në vijim, borgji do të rritit, pasi që qeveria nuk ka politika ekonomike që do të ndikojnë në rritin e bugjetit. Heret avon, shumë në punës, mësues, polic, gjyqtar do të mbetin pa punë. Mirëqenja qytetare në vend si të rritit, që është një premtim që ka bo qeveria, është vazhdimisht duke rënë. Gjithçka në Kosovë është më shtrejt se më parë, sepse qeveria vetëm se i ka rrit të vëshën nga 16 në 18% dhe nuk i ka hequr fare tatimin për mallrat e shportës bazë. Laku i pushtetit në qafën e qytetarit për shtrëngot gjdo dit e më shumë, sepse ky pushtet është mësuar vetëm të marë dhe kur të japë. Për kundër krizës e rëndë ekonomike, pa punësisë e lartë, qeveria i ka zvogluar transfere sociale për 10.5 milion. Pra nuk ka ndryshime, kemi vetëm këthim mbrapa. Gjithkund ku duhet përfitoj qytetari është bërë më keq. Kjo qeveri e ka shtuar tatimin, kjo qeveri e ka zvogluar transferin social, kjo qeveri po na fut si shtet në borgj. Kjo qeveri do të mund të kontribon të jashtëzakonisht shumë, në qovë se jo nesër, për sot do të jep të dorheqje dhe do të hap të vendit rrugën për zgjedhje të reja. Fjala popullore thot, punën që duhet ta bësh sot, mos e le për nesër. Faleminderit.